Edhe pse data shënon 16 maj, në zonën e Thethit është rikthyer dëbora. Gjatë orëve të para të mëngjesit janë regjistruar reshje bore në segmentin rrugor Bok-Theth, duke krijuar një panoram të pazakont për këtë periudhë të vitit. Dëbora ka mbuluar rrugët dhe majat përreth, duke dhënë zonës turistike një tjetër dimension, thuajse magjik, por edhe surprizues. Aktualisht, qarkullimi në rrugën e Thethit vijon të jetë i mundur, megjithatë drejtuesit e mjeteve këshillohen të tregojnë kujdes për shkak të lagështisë dhe mundësisë së ngritjes që mund të krijohet në këtë segment. Krahas rreshjeve të borës në zonat malore, në të gjithë qarkun raportohen ulje të ndjeshme të temperaturave, ndërsa në qytetet kryesore kanë bizotëruar rreshjet e shiut.